dhe fakti që sot diskutohet për reformë gjithore është vjen si pasoj e kërkimeve të partiz demokratike dhe pozitimit të draftit sa i përkendë ndryshimi në kodin zedorë. Diskutohet një Atëher, po pra... nga partia demokratike, sepse nga e dirama, thot jam në regu, thot po së kaluar. Nga të grupi tjetër duan në... thjesht vetëm bashkrojtaj në reformës, nuk është se kanë një në një propozit. Në intervjise në Shëngjin, zotë i rama, latë kuptojë, unë e ledzova ndryshe, Ndryshë nga shumë analistë dhe gazetarë që tendojnë të japin ca për masa që realisht nuk i ka Edi Rama, a i foli që do mja ato të reforma. Pra edhe nëse komisioni uh, për reformës zëdhore nuk uh, funksionon apo të i kalon a fatër, do të gjithi deputet të për të bërë të 3 vota. Atëherë, ne e thamë pra, Edi Rama uh, nuk do ndryshime në kodin zëdhore. Pse, sepse është komod. Teorikisht, a i fiton prapë zjedhet me këtë kod që është. Uh, e vetëmja forcë politike që do ndryshime në kodin zëdhorë, sepse i vjen për shtatë në në cilat është vetë ajo, por dhe vetë qytetarët. Partia Demokratike ka përpuzuar Shqipëria një zonë zëdhore. Dijet të shmët pa barazia që ndodhë mes votës e qytetarëve. Në vlorë, një deputet del me 8.500 vota, në, qark, në qarku në kukës del me 13.500. Partia Demokratike është për lista të hapura, ku njerëzit të shprejhin, lishëm, vullnetin e tyre dhe të zjedhin ato se me këtë duan të përfaqësohon dhe jo kërëtar të partive. Partia demokratike është pro votës e emigrantve. E din, esmeralda që e, ka një vendim gjukas kushtetuse, ku e, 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 kishtë si afat fundor e, 9 në tjenari në 2024-ës, ku partit politike të depozitojnë e, propozimit e tyre saj për këtë ndryshime në zëdhore për votën e emigrantëve. Partia demokratike e ka bërë, tishtë për partinë socialiste dhe për segmentet tjera të partijës demokratike, të frondit opozitar, apo partijë tjera opozitare. Mi pra, po ka vetën vullnetin, problemi është në parlament duen votat për këtë gjërë. Atër, votat, pa diskutim, partia demokratike dhe arri e, e, të miratoj, pra të ushtroj farë trusnije, presionin ndaj mazhorancës socialiste, në përmjet në përmjet trusnis në, në, në dy aspekte. Në përmjet opinioni publik, pra duke ja bërë qartë qartë shqiptarve se qëfar prodhoj këj kod zjedhor dhe qëfar do të prodhoj kod i riz zjedhor si pas në ndryshimeve që propozojmë ne, pra të kryojmë opionim publik, mm -hmm. publik të pjekim të bëjmë gati, ndërkohë që opinioni publik të kthehet pastaj të të, të reagojë dhe të kthehet në nevoj ndryshime në kodin zgjedhor dhe presioni tjetër nëpërmjet ndërkombëtarëve që un jam i bindur se. Kjo vita mund funksionojë. Para ne kemi parë në këtë vitat që presioni, në Zoti Rama nuk është detyruar nga presioni i apo presioni i nuk ka arritur asnjëherë ta Zoti Rama e, ruan ruan që në 2013 që erdi në pushtet, është në kufit e 700.000 votave. Edi Rama është një kalkulisti mirë, e din sa vota i ka njikur dhe ato që i ka njikur i kompenso me, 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 me blerë votash apo me këto mekanizmat tjerë të partive satelitore që i ka në, në, në mazhërancë. <coughs> ne kemi propozuar, përveç saj, kemi propozuar dhe vetingun politik, pra janë dhe këto filtrat të cilat të mundsojnë e, pastrimin e politikës dhe shmange në elementeve kriminal që futen apo me ndikim kriminal e, në, në politikë. Ishtë vullneti partijës demokratike për ligjën dhe kriminalizimit që në zori është administrasë shtetërorët niveleve të lartë pa, mesëm të dhe, dhe të ullët. parlament të një dhe pastroj 3, 4, administratën grupe, nga element kriminal. Vajta? Esmeralda, njerës, ne kemi përvu pa përmëndur emra, të, të akuzuar për përdonim grupë, tjetëri zhjithë kërëtarë bashkije. Kuptojë të në ku, ku ka degradu administrata dhe, pa, pa, dhe përfajsimi i parti socialiste. Po, të një, ne bëjmë dhe tonë, ne, ne i drejtojmë i popullë se qa, qa prezentojmë ne, qëfar përfajsojmë ne, dhe qëfar i ofrojmë ne uh, popullit. Uh, Përveç saj, uh, partijet demokratike ka shfaqë vullnetin dhe të heqë në mënyrë uh, uh, vullnetare dhe, dhe imunitetin për cilin shumë politikanë po bëjnë zhurmë sot. Pra fshien pas pas aspekteve proceduriale. Mendojnë se të tjenë dakord deputetet që tjil, të heqin dorë nga këtë privilegjë? Arbena Meta u arratis si pasoj e procedurës uh, për heqin e imunitetit, që të ishmangin këto fenomenet, që mos përdojmë politik të ditës ishtë për konsum për militantët, le t'i heqin mandat at, at, uh, imunitetet dhe të përbadhen me dritsin, ta bëjmë luftën sfiden me dritsin. Qëpse uh, politikanit sektuar pretendon që në është e kapur, që ta provoj publikisht që dritsia është e kapur, po është të tush dritsia e kapur nga sala parlamentit do, nuk, uh, nuk bënë sens.